Bllokimi një mjeti luksos Ferrari me targa false dhe kundërshtim e mosbindje ndaj postoblokut të policisë, si dhe mbi 2000 gjoba, 8 shoferë të arrestuar dhe 41 leje drejtimi të pezulluara, është bilanci i aksionit të policisë rrugore në akset e vendit. Policia në rrugë ose rrohat pol gusht 2020, po zhvillohet në akset kryesore të vendit, kryesisht në ato me fluksin e sezonit turistik. Dhe ndërshkeljet masive janë parakalimet e gabuara dhe përdorimi celularit. Për të kapur shkelësit, policia ka vënë në punë edhe radarët policë, ku si të shihni nga pamjet, janë 6 dronët policë në fluturim që kanë kapur matë shkelësit. Ata shoferë të papërgjeshëm, të cilët sapo nuk shohin policin, bëhen trima duke rezikuar jetën e të tjerve dhe duke bërë veprime të gabuara. Por, sapo kapen nga patrullat e rrugores, kuptojnë që janë kapur matë dhe ju hiqet patenta dhe ndëshkohen me gjob. Ky operacion pritet të vazhdojë përgjatë gjithë kohës, por pas ka kontrolleve, shkelësit e rregullave në rrugë dhe shoferët e papërgjeshëm janë shtuar, duke e kthyer në rrezik për udhëtarët normalë.